Më që zëja, nuk, në këtë fazë nuk mundet dhe nuk ka sësi që të verifikoj se cilit personit akon ajo shengishtje. Okay, faleminderit. Kjo duhet jetë objekti një hetimi në vazhdim për të verifikuar falë si materialeve të mbledhura nga videoregjistrimet, ashtu edhe më pas organit të prokurorisë të cilit do t'i përcillen këto materiale të mbledhura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të verifikuar në mënyrë të saktë se cilit i takon ajo shengishtje. Më fal, vetëm një pyetje thjesht për procedurë, pavarësisht se kjo kam përshtypjen është shpjeguar në një manual, po pak kush më është e ka lexuar. Në rastin kur sistemi nuk lexon gishtin e një shtetasi, pra vendos gishtin dhe nuk lexon, çfarë procedure do duhet të bëjë operatori në vazhdim? Programimi i pajisjes ka qenë i atill ku operatorit i tuaj që të merrte masat që secilit zgjedhës t'i merrej shenja e gishtit, është parashikuar marrja e shenjave të gisht të katër gishtrinjve, duke tentuar 7 herë për secilin gisht. Pra, mbasi të dështonte. Mbasi të dështonte me gishtin e parë 7 herë, do të kalonte në gishtat vijue sipas protokollit të mirë perceptuar. Nga informacionet në fakt para prake që kemi marrë në kohë reale në ditën e zgjedhjeve, nga vetë operatorët na është bërë me dije fakti që kanë pasur vështirësi në marrjen e shenjave të gishtrimve të personave kryesisht në moshë të madhe dhe ata vetë me justifikimin të paktën të dhënë verbalisht në rrugë telefonike për të përshpejtuar procesin, kanë vijuar ata vetë me vendosin, kuptohet në shkelje të protokollit, kanë vijuar ata vetë me vendosin e shenjën së gishtit. Por këtë e them, kjo është një informacion që nga ka ardhur në rrugë telefonike gjatë të ditës së zgjedhjeve. Edhe kjo duhet jetë më pas objekti një verifikimi të celluar. Mirë, unë mendoj se i morëm përgjigjet e pyetjeve që ne kishim bërë, edhe jo, për ne të dy falenderoj, dhe në konceptin, në kuptueshmërinë tonë, kemi vetëm dy raste kur dy persona kanë potencialisht hedhur 4 vota, ose kanë votuar, ose janë paraqitur votuar 2 herë, ku mund të supozojmë se dy shtetas kanë votuar 4 herë. Rastet e tjera kanë dyshimin e arsyeshëm të përdorimit të gishtit nga operatori apo dikush tjetër, por dyshimi i parë shkon te operatori. Por këto raste, jo, nuk është një, është rasti tjetër administratë zgjedhore. Thotë, megjithatë, këto janë ato që na u shpjeguar. Ju faleminderit. Nëse del me pyetje tjetër, ne rezervojmë drejtën të pyesim përsëri. Faleminderit. Faleminderit. Në materialin që na keni sjell sot, materialin shpjegues që keni sjell sot, ju keni analizuar termin dyshim. Çfarë do të thotë dyshim? Dhe keni thënë që në rastet kur gjurma e gishtit nga makina, dy gjurmë gishti përputhen me njëra tjetrën, makina e nxjerr si përputhje, jo si dyshim. Dyshimet janë, po themi, ngjashmëri të mëdha, të cilët kërkojnë verifikim të mëtejshëm. E kemi kuptuar sa? Raste përputhjesh për qarkun gjirokastër keni pasur, jo dyshimesh, përputhjesh. Të dhënat që rezultojnë nga sistemi, pra i tillë është programuar duke vendosur pika përputhje ndërmjet gishtave në shtatë. Edhe në teknike, sipas pra të dhënave të sistemit rezulton që ka një ngjashmëri të shenjave të gishtit. Me ato parametra që është vendosur janë paraperceptuar në sistem dhe duhet ta them këtë që kanë qenë parametra të një filtri goxha të lartë për të evidentuar edhe ato raste të cilat mund ose dukshëm me ensyrin e njeriu, siç edhe ka rezultuar më pas, nuk kanë qenë raste përputhje. Shprehemi për
dyshim, sepse këtë duhet më pas ta verifikoj prokuroria, dhe duke pas parasysh edhe që të dhënat e shenjave të gishtrinve të shtetasve shqiptar i ka kompania Aleat, do t'i duhet më pas prokurorisë që të verifikoj në mënyrë objektive për përputhshmërinë e shenjave të gishtrinve. KQZ-ja në këtë moment mund të shprehet vetëm për raste të dyshuara. Unë s'kërkova që shprehet, se si duhet shprehet KQZ-ja. Unë kërkova si shprehet makina. Në shpjegimin tuaj, ju tha, në shpjegimin me shkrim, jo në këtë që tha tani, thoni që makina, kur ka përputhje, nxjerr përputhjen. Në shpjegimin që tha tani, thoni që ju e keni taruar në makinën në mënyrë të tillë që të shprehë ngjashmëri, jo përputhje. Cili nga dy shpjegimet është i vërtetë? Ndjes, të shpreh përputhje. Pra të shpreh përputhje, okay. Të dyshim. Pyetja ime ishte, për qarkun e Gjirokastër ka nxjerr përputhje në ndonjë rast makina apo ka nxjerr vetëm dyshimin, ngjashmërinë, me fjalë? Sipas sistemit, ajo çfarë rezultonte që keni ju përpara pranë në tabelën e nxjerrë nga sistemi, sipas sistemit janë përputhja. Në materialin shpjegues thuhet dyshime. Janë përputhje apo janë dyshime? Vetëm kaq. Nga pikpamja ligjore neve nuk mund të themi. Jo, nga pikpamja e makinës. Nga materiali shpjegues thotë makina ka dy opsione. Opsionin kur e saktëson gjën, jashtë do dhe dyshimi, e nxjerr përputhje, dhe kur verifikon, vëre ngjashmërinë, e nxjerr dyshim. Tani, sipas sistemit janë përputhja. Të gjitha këto raste janë përputhje, materiali shpjegues nuk ka vlerë, nuk duhet marrë në konsideratë. Apo jo? Se në materialin shpjegues thuhet të gjitha janë dyshime, jo përputhje. Materiali shpjegues nga pikpamja ligjore neve nuk mund të shprehemi për të thënë që nga pikpamja e makinës. Nga pikpamja e makinës ju a dhash përgjigjen dhe janë në materialin shpjegues thuhet nga pikpamja e makinës janë të gjitha dyshime. Nuk ka nevojë të marrim konsiderat materialin shpjegues, marrim konsiderat dëshminë tuaj. Një lloj është për ne, po duhet ta dimë me saktësi këtë punë. Nga pikpamja e makinës janë përputhje. Ju thot, më duket në mënyrë të përsëritur që hetimi i deri tanishëm që keni kryer ju nuk është përfundimtar. Do ketë nevojë për veprime të mëtejshme nga ana e KQZ-s për të saktësuar përfundimisht gjithë dinamikën e këtyre ngjarjeve dhe çdo rast në mënyrë individuale dhe eventualisht do ketë nevojë për hetim të mëtejshëm nga prokuroria. Nuk është përfundimtar, apo jo? Edhe njerë si që shpjegova, sistemi nuk lejon që neve të identifikojmë se në mënyrë shtetëruse se cilit, po, se cilit i takon ajo shengishte. Për të bërë këtë gjë, është e nevojshme hetimi thelluar që do të thotë do të shqyrtohen, do duhet të verifikohen materialet filmike të regjistruara dhe nga ana tjetër prokuroria të cilës KQZ-ja ka detyrimin që t'i paraqesë këto materiale, pra ato që për neve përbëjnë në raste të dyshuara, prokuroria do duhet që të bëjë më pas verifikimet e saj për të konkluduar. Okej, okay, kjo do të thotë që nuk është përfundimtar ky material, apo është përfundimtar ky hetim? Me mikrofon të lutem. Për sa i takon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është përfundimtar. Do të thotë ju s'keni për të bërë veprime të tjera më tutje. Të cilës natyrë? Të cilës natyrë të identifikoni personat për shembull, të shihni videot kamerën dhe të identifikoni qartësisht rastin, cili është rasti i supozuar ose i referuar me telefon që operatori ka vënë gjurmën e gishtit, apo është rasti që operatori ka votuar 15 herë. Do ta bëni këtë hetim? Neve me anë të video monitorimit po prapë nuk mundemi të lidhim identitetin me personin që paraqitet në do të thotë nuk kemi për të bërë veprime të mëtejshme. Jo. Nuk kemi për të bërë. Përfundimtar. Mirë. Nga ajo që shoh un këtu, janë dy raste që ju dhe i keni markuar në gjithë tabelën, ku bëhet fjalë për dy persona që kanë votuar me të njëjtin identitet, me identitet të njohur,
emër mbi emër numri i kartës, numri personal. Kam votuar në dy qendra të ndryshme votimi. Që të dy rastet bëjnë fjalë për individ që janë në qendrën, në njërin qendër votimi ku kam votuar administrator zgjedhor, në tjetrën imagjinojmë zgjedhës me emrin në listën e zgjedhësve. Dhe ju i njihni se keni numrin personal, keni identitetin e këtyre personave. E dini çfarë funksione kanë ushtruar këto në administratën zgjedhore ditën e zgjedhjeve? Në kuptimin e informacionit që neve kemi është administratë zgjedhore. Pra, ajo çfarë ka pas, ka qenë operator, ka qenë sekretar, ka qenë antar, ka qenë nënkryetar, ka qenë kryetar, cila është detyra, funksioni që kanë, me çfarë detyre janë ngarkuar këta persona ditën e zgjedhjeve. Atëherë, neve na rezulton si administratë zgjedhore sepse në momentin që personi me këtë numër identiteti është identifikuar në pajisjen P, është zgjedhur opsioni i identifikimit si administratë zgjedhore, që do të thotë mund të ketë qenë komisioneri i qendrës votimit, mund të ketë qenë edhe operator. Nuk kemi verifikimin nëse është komisioner apo është komisioner. Domethënë nuk e keni çekuar identitetin me dokumentacionin e KZAZ-s për antarët e KQV-ve që kanë emëruar apo jo. Ende jo. Dhe nuk keni ndërmend ta bëni këtë gjë. Kjo mund të kryhet. Po, a ishte përfundimtar, e dini? Apo do ta riçelni përsëri dhe ta bëni për këtë për këtë person? Ky ishte çfarë ka rezultuar nga sistemi i kryqëzimit të dhënave. Zotë Rosmali, ku është qëllimi këtyre pyetjeve? Ne kemi kryqëzim të dhënave. Shumë e thjeshtë, unë dua të kuptoj vlerën e provës, nuk kanë rëndësi ato tjera. Po vlera e provës është çfarë? Vlera e provës atëherë. Është për kuptuar edhe nga sistemi. Në qoftë se timi Zotë relator, ta marrim çfarë fjalën për procedurë me që jemi ne subjektet interesuara të shkojmë debat me kasën e mora deri kasën. Mbarojmë pyetjes pastaj. Pyetja karakterit, domethënë, të lutem, unë mora leje për të bërë pyetje. Po dhe unë po marr leje. Ti po merr leje, ti po flet. Ju nuk jeni relatori çështjes. Unë mora leje relatori çështjes, si dëruan ata. Unë mora leje. Nuk marrë ju leje, marrë relatori. Ju drejtova relatorit. Po nuk morë leje. Jo, hapi mikrofonin dhe po flet. Zoti Rusmali, tani ku është qëllimi këtyre pyetjeve? Prova është kjo që kemi u sqaruar nga. Atëre, ne kërkuam thirrjen e dëshmitares. Në fakt ju nuk e kërkuat thirrjen e dëshmitares, ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.